Βράνι. Ε, ε, πρέμα κίντ. Jo më po merr te frym ai. Po merr te frym, po merr. Po vati me mali ai. No jasht. O po merr frym ai Robi. Limonje pa kur. Futem gotuar. Po thirrat i thonë sa shpejt, po merr frym. O po po no. Ora po merr fryma i lëvizni gjuna. Ota ola, mora ana. Ola. Mora se va. Ja me të bëj ambulancë, ja po. Mbra një lirë. Ja Mere këtë për nësë gjëna, që të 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 Mere shokë që të të gjallë atë më të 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 Dvi unë ndimoje.